Ju përshëndes, mirë se vini në hapësirën informative të mesditës këtu në Radio Televizionin Ora News. Do ndalemi në aktualitet politik në intervistë me mua në studio sapo është bashkuar Deputeti Lefter Maliqi. Zoti Maliqi, përshëndetje. Përshëndetje dhe kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi edhe për ne. Faleminderit që pranuat ftesën në studio. Një klim e nxehtë politike e polarizuar në sinkron me temperaturat jashtë. Është fillim muaj, data një korrik, radhë parë ju uroj mbarësi dhe pushime të qeta ata që kanë mundësi për të shijuar, pavarësisht Covidit, por nga ana tjetër gjerasin këtu që t'u them deputetëve të parlamentit që kjo është korriku i fundit për të gjithë, mbi 50% të mazhorancës dhe mbi 90% të opozitës së re. Kështu që me mend në kokë kur të votojnë ndryshimet, marrëveshjen zgjedhore, sepse nuk do të jenë më pjesë e atij parlamentit. Ai parlament ka nevojë për intelektual, ka nevojë për njerëz me integritet, ka nevojë për njerëz që të shërbejnë elektoratit dhe që të votojnë ligjet vetëm në shërbim të vendit. Të ikin koha e shove dhe portokallive në Parlamentin e Shqipërisë, tashëm të kapur, po kështu edhe pushteti lokal i kapur, vendi pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë. Pra kemi parë gjatë gjithë kësaj kohe një krizë të gjerë ekonomike, politike, edhe skandalet nga dita në ditë del në një skandal i ri. Të gjitha janë të lidhur me një gjë, pavarësisht se në çdo qeveri gjatë 30 vjetëve tranzicion ka pas mangësira dhe probleme dhe skandale, por skandale këto 3 vjet të rilindjes të famshme, që është kthyer në sekt kriminal të kapin çat kapin, sidomos kohët e fundit, të prishin çfarë të prishin për interesat e tyre, besoj që po u vjen në fundi pavarësisht manovrave politike në bashkëpunim me opozitën e re parlamentare. Arrit ta sqarojmë pak të 10%, se në 10% dakord, disa mendoj dhe më shumë, ndoshta edhe 100, por pse kjo siguri 10%? Pra do shpërndaren për parti që kanë të sigurt mandatin apo si do depërtojnë legjislaturën e ardhshme? Me këtë sistem ne do të jemi të sinqertë me qytetarët, pavarësisht edhe unë që ju flas. Patjetër. Jam për listat e hapura, jam për mazhoritar, mund mos jem dhe pjesë e 10%. Mund ta them edhe unë mendimin tim. Po, dhe mund mos jem, pavarësisht me vota që jam. Me vota e din mirë të gjithë faktorë politikë që unë jam në qarkun e Beratit, por megjithatë, ky 10% të opozitë e re mund të jetë në një i opozitës së re nëse Rama i ka mashtruar për të vendosur në listat e Partisë Socialiste. Fal, po ju heq nga 10% që atëherë. Dhe kështu që në qoftë kurse asnjë shans nuk kanë, jo partitë e re të krijojnë me porosi të Taulandit të Ramës, por asnjë shans ka sepse vetë sistemi drejton, organizon dhe çon drejt fitores, sidomos 3 forca të mëdha, që janë PS, PD, LSI, sigurisht që me 1 apo 2 mandate mund të jenë edhe partitë e tjera, siç është PBD-ja, Partia e Çamëve, Partia Agrare, e ndonjë tjetër që mund të jetë faktor politik. Zoti Maliqi, po në terma konkret, që ta sqarojmë një herë mirë, sepse më shumë debati flitet duke thënë vetëm termin të ndryshohet sistemi. Po tani publiku thjesht ndoshta edhe nuk e kupton. Pra, pse është garancia më e mirë dhe vota do të shkojë aty ku qytetari e hedh me ndryshimin e sistemit? Po sepse me listat të mbyllura, duke filluar që na unë që po ju flas, quhem deputet qarku, por në të vërtet nuk e përballoj dot që ta përballoj një qark të gjithë. Do të ishte më mirë kur dhe deputet i kryetarit partisë, sepse nuk ekziston flet votimi emri i kandidatit, për të ditur se sa i votuar jam në popull, por kemi listat të mbyllura dhe prandaj është kthyer parlamenti në kuptimin figurativ edhe akuzat e shumta në dele deputet, te mazhoranca apo dhe tek përdorimi i opozitës së re, që do të thotë që nuk e ngrezërin asnjëri ndaj kryetarit, kurse kur je me sistem mazhoritar ke një fuqi elektorale, ose edhe me listat e hapura ke fuqi elektorale dhe është i detyruar. Shqipëria ka provuar këtë edhe në të kaluar, nuk është se kemi pasur ndonjë opozitë brenda mazhorancës që të ketë bërë diferencën. Ka pas probleme, mos harrojmë që ke pas kohën e Fatos Nanës debatet të mëdha në grupin e Partisë Socialiste, ke pas në kohën e Berishës largime deputetësh dhe përplasjesh deputetësh, apo dhe te votimit e presidentit gjitha me radhë. Sepse disa deputet kanë qenë faktor me emër drejt për drejt. Megjithatë unë dhe me atë sistem, dushku nuk kam qenë, unë jam me sistem të drejt për drejt, mazhoritar me 100 zona 100 deputet. Se do dalin 40 deputet të tjerë për shkak të bishtave, si ndoj problemi dushku dhe gjitha me radhë. Megjithatë, në rastin konkret, me fjalë, unë jam bërë pak i përgojuar. Në Parlamentin e Shqipërisë kanë dalë disa konferenca shtypi, disa lëvizje mjete, sepse po thuaj se kanë dalë kundër pjesës më të madhe të opozitës, sigurisht dhe kundër mazhorancës. Dhe unë do të sqaroj edhe nëpërmjet televizionit tuaj publikun, kam qenë rasti veçantë, për shkak të një pakënaqësie të marrëveshjes
së Republikës së famshme të 2017-ës, ku dhe Zoti Basha kërkoi falje edhe për listën dhe për marrëveshjen e 2017-ës. Dhe duke parë edhe mbështetjen time ekonomike për shkak të këtij zhgënjimi, por asnjëherë nuk kam qenë antar i Partisë Socialiste, as strukturat e Partisë Socialiste, por për shkak të këtij zhgënjimi me fjalë arrita që të mbështesja Partinë Socialiste në 2017-ën, duke besuar te ky mosminjohës te primat, më thojë jo vetëm dhe me jam përgjigjur kudo sepse në përballje nuk del në përballje, por ishte një marrëveshje për disa investime në zonë dhe për një detyrë që unë t'i shërbeja komunitetit, gjë që nuk ndodhi, sepse është ky sistem që do njerëz servil të paaftë të gjithë me radhë. Kështu që në rastin konkret, unë duke parë të keq qeverisje, shumë bukur, mund të luaja rolin, siç po luajnë disa deputetë opozitës së re, duke pas rrugët e mbyllura, mund të luaja rolin e majorancës, sepse oferta kam pas, i di vetë njerëzit që dërgonte Edi Rama, edhe oferta për të punësuar njerëz në detyrë, apo edhe për të ndihmuar në forma të ndryshme me fjalë njerëzit e qarkut Beratit, por që nuk e pranova, sepse njeriu ka një dinjitet, dhe dinjiteti im është drejt për drejt me atë elektorat. Prandaj unë ju kundërpërgjigja dhe i thash, për ta ditur fuqinë, që ai e di shumë mirë, se nuk la njeri pa futur në 2017, sepse unë 2017 nuk isha kandidat i Partisë Socialiste, nuk bëra fushat me Partinë Socialiste, por thjesht me fe njerëzit e Partisë Demokratike dhe miqtë e mi kudo që ishin, i ktheva te Partisë Socialiste dhe minimale i kam dhënë 3-4.000 vota, por prandaj është dhe deklarata ime publike. Duke ditur fuqinë, unë po them, fitoria do fillojë në qarku Beratit. Qarku i parë fillon me B është Berati, dhe nëse ai mori 4 mandate, LSI-ja 2 dhe PD-ja 1 për shkak të pakënaqësisë time, atëherë unë deklarata ime po fillon që sot. 4 mandate minimalja i merë opozita e bashkuar në qarkun e Beratit dhe ky merr 3. Pra ka marrë 25.000 vota, 37.000 mori LSI PD në 2017. Opozita e bashkuar nëse do të lejojë koalicionet para zgjedhjeve. Dhe mbi 40.000 vota i merr partia, koalicionet do janë, se nuk ka ku të vej ky. To janë aktrimet e tij të fundit, djalëzit e tij të fundit. Po materializohet duket, edhe zonja Ajdari në dalje publike për media sot ishte dyzuar, pra po fillon të interesohet për ta parë si mundësi edhe këtë shmangjen e koalicioneve para zgjedhjeve. Atëre, gjithë kjo është një lojë e Ramës. Tani keq po vjen. Prandaj po them që jam shmangur dhe konflikte. Çështja është kush dhe si mund të shmanget kjo, sepse në një vend demokratik koalicionet para zgjedhore nuk është se janë parë ndonjë dele zez apo e keq apo e madhe funksionimit të një shoqërie politike demokratike. Sepse me krimin organizuar, me moshetimin e krimit elektoral, me natyrën korruptive të kësaj lidhje të famshme, me krimin brenda në burg dhe me krimin jashtë, dhe me pazaret e drogës dhe me pazaret e pista që bën, me fjalë Partia Socialiste pavarësisht zhgënjimit të madh, me fjalë mund të dalin forcë e parë në krahasim me Partinë Demokratike, sepse edhe Partia Demokratike ka problemet e veta në bashkimin. Por frika e Ramës është bashkimi i opozitës bashkuar. Ose e thënë më troq, frika është LSI-ja. Partia e tij e majt, që vetë ju me fjalë, që ose i mori vetëm 19 mandate, mund t'i marrin dhe 20 dhe 25 e me radhë. Kështu që kjo është frika dhe gjithë loja e Ramës ka qenë sfumimi i kësaj force politike, gjë që nuk e arrin dot, aq më shumë tani që edhe çamët ja pan fytyrën se kush ishte, edhe janë bashkuar këtej, të drejtat e njeriu minoriteti grek këtej, Partia Agrare, pra ky ka ngeli vetëm. Edhe duke ditur që me gjitha sondazhe nuk fiton dot, por edhe në 2017 45% e elektoratit mori, por i mori sepse LSI ishte në vete, i kam thënë disa fenomene që i kishte shumë të fortë në elektorat, pra e kishte edhe Bushatin më të fortë se tani, kishte edhe Samir Tahirin shumë herë më të fortë se ishte në tim 2017, kishte Arbem Çukun që e kam thënë në Lushnjë, kishte Qazimin, Koçon, tjetrin, pra kishte shumë që tash nuk i kam me ndokën që e futi në burg e tjerë me radhë. Pra ke edhe një qeveri në 2017, para se ndrohesh qeveria e re, kishte një qeveri më solide, kurse aktualisht ke disa ministra që nuk kanë lidhje me Partinë Socialiste, nuk është nevoja që ti përmend shpesh emrat, po 2 ministrat që vinë nga Kosova, me fjalë nuk mund të drejtojnë dot fushat në përqarqe të ndryshme sepse nuk kanë lidhje as me elektoratin, as me Partinë Socialiste, po kështu dhe disa të GNTH-s, televizjes mjaft që janë në qeveri, se aty ke vetëm një paneli Majko, një erion që i është i kurzeri tani, Erion Braxhi, zëvendës kryeministër, kur ishte deputeti thjesht fliste për korrupsionin dhe për qeverinë e merat, tani nuk flet më, ka rënë rahat aty në atë zonë, ke edhe klosin, pra 3 ministra këtë Partia Socialiste, gjithë kabinetin e ke rilindje, ndërkohë ke një pakënaqësi. Kështu që mua më vjen keq që të them, qëndrimet e mia kanë qenë stoike, mund të bëja lojën e këtyre, që ditën e parë unë kam ngritur 2 gishtet
në parlament, kam kërkuar për procedurë fjalën, kam goditur drejt për drejt majorancën, dhe njëkohësisht kam goditur me fjalë edhe marrëveshjen e 2017-s, por duke qenë në përkraje të opozitës legjitime. Lind pyetja, me kë kam ndeshjen rilindja? E ka me opozitën jashtë, apo e ka me opozitën parlamentare? Pra që do të thotë kjo është një show. Ka dy beteja, ndoshta betejën e përditshme dhe të përjavshme ka me opozitën parlament dhe betejën elektorale ka me... Në kuptimin figurativ, opozita e re parlamentare është kategori 3, as kategori 2 jo. Kategori e parë është majoranca, rilindja e famshme me PD, LSI, opozitën jashtë. Dhe tani e përdorin këtë kategorinë e 3 me fjalë për të realizuar qëllimit e tyre, si që ka përdorur për votimet skandaloze për PPP 120 milion euro, për Presidentin Republikës Komisionin Qesharake timor, që për shikoni vetë që po bëhet shtyjet e shtym, me fjalë për anti-KXK, për anti-shpifjen e disa kthime dekretesh të presidentit të cilët ka qenë konform në mbështetje të drejta dhe lirive themelore të njeriut. Po flasim për qëndrime, i pari është juaj, pra duke goditur ose le themi duke kritikuar qoftë majorancën, por edhe sjelljen e opozitës që tashmë është jashtë parlamentit dhe të kolegëve tuaj në opozitën parlamentare dhe pyetja është përse nuk i materializoni këto në një nuk e di platformë konkrete për dalë me një alternativë e cila prej vitesh kërkohet në fakt zoti Maliqi dhe ju e dini këtë. Sepse shpesh qytetarët thonë që jemi lodhur me këta. Madje ke edhe artikulimin që dakord po heqim Ramën po kushdo vi, që për mendimin tim është artikulim no sens. Jam me ju dakord që ka dhe një krizë mosbesimi dhe tek Partia Demokratike, por unë duhet ju them që kjo e keqe e madhe përfundimisht duhet larguar, në vendi ka nevojë për një demokraci në parlament, për shumë forca politike, për një demokraci në qeverisje, për një demokraci në pushteti lokal dhe institucionet e shtetit. Forca politike kemi pafunde, po. Sigurisht, pra zgjedhjet e ardhshme do të sjellin një qeveri me shumë forca politike, një parlament me shumë forca politike dhe me intelektual shumë të ndryshëm, nuk do të ketë me portokalli për fatkesi në parlament, e tjerë me radhë. Prandaj, unë po them që pse jam kaq kritik me fjalë ndaj majorancës. Po marrim rastin e 2017-s. Tepsia, timoni, legalizim e falas, shëndetësi falas, për 100 ditë rënd dhe siguri, do ulshin taksat, do rritishin pensionet, do rritishin pagat, do kishte investime, bardhja edhe në qarkun e Beradit, do ndërton të ishullin dole ati me projekt 2016-2017 që do bëj një ishull ati me varka njerëzit e gjitha me radhë, pra të gjitha mashtrime, thjesht beri disa rrugullime në qendrat e qyteteve, i harroj fshatrat, i harroj edhe qytetet po thuajse në brendësi, edhe Tiranën e keni është për turp, me fjalë, rriti taksat, futi në burg të varfrit, bost e krimit janë jashtë, me fjalë, sërritja as pensione, s'ka rritur as pagat e administratës, nuk ka bërë as investime, vetëm show, pra kemi mashtrime për gjitha këto që thash, po për kundra se kemi skandali, kap skandalin, dhe ky njeri, me fjalë, ky njeri, jo vetëm skandalin, po ky njeri përçau, jo vetëm artistët, jo vetëm studentët, jo vetëm një pjesë brenda opozitës me lojrat e tij, me joshjet e tij, edhe parlamentare, edhe jashtë, po ky përçau dhe kombin. Ky vuri traunin Kosovës. Pse vuri? Për Kosovën e vuri, se vuri për mua. Për tjetër, se në një vit kalojmë atje. Po kosovarët kalojnë çdo ditë apo çdo javë apo tani në verë. Ky njeri me fjalë është mësuar vati aty në Kosovë tani, një pseudo adetar, ndërkohë që qeshte zgërdhishë dhe fërkonte duart me Vučićin, e do merrte priste që të merrte edhe çmimin Nobel për paqen, për të ndarjen e territoreve, e vetë atje me fjalë bën dhe aktrimin në fund, do bashkonte, ky s'po bashkonte shqiptarët tu. Do bashkonte ky me fjalë partitë politikën në Kosovë, ndërkohë që as Ramushi nuk e priti, doli kundra, doli pastaj për trequr shpifjen siç bëri me Bildin, por meqense ky ja ka marrë dorën këtyre shpifjeve. Dija po pardien në të gjitha mediat dhe portalet, me fjalë doli një shtetos në Korçën e Gjergj Dima, që ka kohë që ka akuzuar, tha dhe për dosjen AL 916 sa ishte, me fjalë në 93 me emrin Edi Rama për vjedhje ikonash. Tani, pse nuk e jeton prokuria e përgjithshme këtë? Ose të futet në burg ky për shpifje, dhima, ose Rama t'japin dorëheqjes do të ishte kryeministër. Po skandalet e këtij, grua Bilalit, që të gjithë e dim, skandalet e tij në disa media ishin edhe për pasurinë e vllajt 200 milion euro.
në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ju kujtoni se shqiptarët i din këto, por shërbimet inteligjente tuaja të Bashkimit Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës e gjithë me radhë nuk e din pasurinë e miliardave të këtyre dhe të disa udhëheqësve kosovar, se është politike e madhe kjo. Ata din që këta e kanë mbajtur peng politikën nëpërmjet krimit dhe këta i bëjnë marrëveshjet pazaret politike për ta mbajtur, për të shërbyer ndonjë klani dhe për të mbajtur nën diktat popullin si në Shqipëri edhe në Kosovë. Beteja që ka e pamundur për mësën e vështirë. Se i ku Vjosa Osmani, me fjalë, sepse këto janë lojra të këtyre njerëzve të lidhur Shqipëri, Kosovë, Serbi, të cilat unë për shembull jam që UÇK-ja është lufta më e drejtë që është bërë, është mbështetur me fjalë edhe në Aleanca e Atlantikut Veriut NATO, edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që nuk diskutohet, por kjo s'do të thotë që të gjithat ato UÇK-s me fjalë kanë vepruar drejt. Sepse ne shqiptarët në fillimet e para dhe luftën që thoshin këta nacionalë shqiptare ishte luftë e drejta ndaj këtej, por eliminuan njëri tjetrin, e në veri këputit gjithë ata komandantët e vërtet apo ushtarakët e vërtet e me radhë. Prandaj, UÇK-ja është tjetër gjë, vete ky dhe thosh flet rrofe për drejtësinë. Dëshira ime është që Thaçi, Veseli, çdo njeri të dalin i pafajshëm. Po nuk mund ta them unë për gjykatën e Hagës, apo për prokurorin e posaçme që vetë e ka ndërtuar, apo dhe këtu për drejtësinë këtu në Shqipëri, pavarësisht se ne kemi dyshimet tona. Kemi pas besim të reforma ndërsi, por deri tani gjithë të miliona euro të investuara në Bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, po shikojmë që nuk kanë ndërsi, vazhdon të jetë e kapur. E pam vettingun, po e shikojmë tani edhe çfarë po bëhet, ku janë peshqit e mëdhenj, e gjithë me radhë. Dhe meqense po flisim për alternativa, zoti Maliqi, zoti Basha ka marrë përgjegjësi aq sa ai e ka menduar dhe ka parë të arsyeshme për gabimet që janë bërë në kaluar në forcës ti politike, ashtu si kundër dhe gabimet që ka bërë vetë, që një ndërto është edhe marrëveshja në majin e 2017-s. Është opozita aktuale një alternativë qeverisë në këndvështrimin tuaj politik dhe më aq sa ju i njihni lëmin e partive politike? Nuk e di sa sukses do ketë Basha si kryeminist i jashtëm. Jam i bindur që do jetë kryeminist, nuk e di jetëgjatësinë e tij brenda dhe uroj që, por e di që do të jetë një 5-6 herë më mirë se ky, përsa i përket gabime do bëj, sigurisht, po përsa i përket nuk ka ligësinë e këtij, nuk ka thikën mbas shpinës që ka ky, nuk ka të elementin të babëzisë e të korrupsionit që ka ky, nuk ka të hetjen për pushtet të madh siç e ka ky, që shikon ëndër me Erdoganin dhe me Putinin, apo dhe me vllain e tij Vučićin. Pra, prandaj thashë që qeverisja e ardhshme është drejt pushtetit, unë po ju them shumë veta thot opozita e bashkuar. Pse mendoj unë këtë? Unë vin nga e majta vetë. Pra, kur vin nga e majta dhe qesh, se unë shumë bukur mund të rrija me këta. Por duke takuar shumë socialist në qarkun e Berati, kur them që fitore vjen nga qarku se quhen Stalingrad, da kur çovën, skraparin, varte Bashkifino, varte xhaketën fitonte, Erion Braçi deputet 15 vjet aty fitonte 8%, tani ndodh e kundërta, sepse janë të gjithë të zhgënjur. Socialistët pa punë, tani me këtë panik, me këtë terror që i futi dhe për të konviti me fjallë akoma më keq, njerëzit i kanë jashtë shtetit, po i manë më shumë emigrimi, çpopullimi është masiv, pra padrejtësitë janë shumë të mëdha, vjedhjet dhe abuzimet janë shumë të mëdha, pra kemi me të vërtet një sekt kriminal, me fjalë që ka të bëjë jo vetëm me abuzimet, korruptimin, po dhe me amoralitetin apo dhe me emërimet skandaloze në drejtim të administratës e gjitha me radhë. Kështu që këti i është ngushtuar laku. Nuk ka asnjë pushtet lokal opozita e bashkuar. Se po të ketë që edhe pushtetit lokal, edhe mitingjet dhe protestat, të letë mbaj përgjegjësitë e veta. Mua për shembull më la mbresa 2 marsi, me fjalë për mbrojtje e demokracisë dhe kushtetutës, thirrja e Presidentit të Republikës. Pse më la mbresa? Pash që Partia Demokratike nuk bëri organizim. Pra, pash që Partia Demokratike nuk bëri organizim me makina, me parti, me thirrje, po vetëm thjesht ta që duhet vini. Dhe pash njerëz që si asnjëherë përpara, ndërkohë që s'kishte as pushtet lokale opozite bashkuar, se aty mori pjesë më e madhe ishte opozitë bashkuar. Kishte socialistë zhgënjur, kishte në diaspora e gjitha me radhë. Po aty pash edhe Tiranën. Era e parë që zvinë për protesta, po pash qytetarë Tiranës që ishin qytetarë e Tiranës indiferent. Që do të thotë, ky 2 marsi tregoi edhe zgjedhjet farsë lokale me fjalë të pushtetit lokal që ndodhen, pjesëmarrja 10-15%, tregoi që njerëzit edhe nuk vinë në për protesta, për plasje, për shkak
edhe të këtij paniku, terrorit, kërcënimit të shtetit policor gjithë merat, por kur vjen puna me zi po presin votat. Prandaj unë jam i bindur dhe i sigurt që ky votim e nxjerr knockout të Tyson me bel të kputur tashëm dhe drejt pleqërisë. Jam i bindur në një fitore spektakolare, por nga ana tjetër, përgjegjësia do të jetë e opozitës bashkuar, se si do të qeverisin, sepse populli nuk duron dot më, populli do kërkon ndryshime akoma edhe në kodin zgjedhor, edhe me listat e hapura dhe majoritare gjithë me radhë. Përgjegjësia i ngelet këtyre, por që gjitha këto faktorët e çojnë në humbje të drejtë për drejtë Partinë Socialiste, siç çojnë në humbje patriotin tim, na Terpani Erion Veliaj. Sepse nëse të bën zgjedhje në Tiranë, automatikisht është i humbur, pavarësisht se unë mund të kem dëshirën që të fitoj patrioti. Por është i humbur sepse unë shikoj bizneset e vogla, shikoj Tiranën se që ka rritur çmimet e ujit, taksat gjithandej, shikoj vetëm show-un, aktrimin, ndërkohë që taksat janë të komunave, pra bashkia e parë që është bashkia e madhe. Sepse ke edhe 7 komuna dhe këto lekë të këtyre komunave, ky po jep vetëm për qendra e gjitha me radhë. Aq më keq pastaj përdorimi që u bë për teatrin, që nesër do të gjykohet, jo vetëm që Gjykata Kushtetuese që unë jam i bindur që do ta quajë paligjshme, por do të ketë hetim ndërkombëtar për këtë, sepse Rama është nga ata që edh gurin dhe fshet dorën, të njëjtën gjë siç bën në Parlamentin e Shqipërisë. Pra vendimet që i takojnë qeverisë për tendrat famoze, 10 fish të PPP-ve, ai ja çon parlamentit dhe këta dele deputet ngrenë dorën, votojnë abuzimet që kryejnë oligarkët. Meqense përmendët pak presidenti, jemi në 2-3 minutat e fundit, zoti Maliqi. Mendoni se ka qenë dhe vazhdon të jetë garanti kushtetutës, ashtu si kundër ka pretenduar, këtu duke ndërthurur dhe duke lidhur dhe me opinionet e herpashershme të Komisionit Venecias për kërkesat e presidentit, por edhe partive politike, cilët kryesisht mazhorancës që ka kërkuar jo pak herë. U bë 30 vjet tranzicion politik. Unë po bëj që në 2004 në politik, u bëj 16 vjet. Por 8 vjet kam punuar në Policinë e Shtetit, drejtues policie, që do të thotë pak a shumë e njihja dhe atëherë politikën. Në atë gjithë spektri politik, unë e kam thënë dhe them dhe këtu nuk ka, në çdo dalje time televizive dhe më përpara, kam thënë që zoti Meta dhe zoti Berisha janë dy figura që kanë një gjë pozitive. Kanë mbajtjen e fjalës, energjinë, me fjalë dhe përballjen në çdo sfidë. Zoti Meta mund të ketë gabimet e veta të kaluarës siç i ka dhe Berisha, por zoti Meta ka arritur një pjekuri, që kjo nuk është për një servilizëm ndaj tij, por ka arritur një pjekuri me fjalë për shkak të sfidave që ka kaluar, që nga moshë e re, përballja që pati me drejtsinë kur ishte në Poliçan, përballja me Fatos Nanon, përballja edhe me Berishën pasere, disa herë përballja me Ramën, e kam pjekur politikisht dhe kam mësuar me fjalë nga dhënia e dorës edhe thikën pas shpine, por këtë thikë ka kthyer mbrapsht me fjalë me mbështetjen që ekziston dhe pjekurinë politike që ka. Fati madh i shqiptarëve është qëndrimi stoik, mbrojtja e kushtetutës dhe demokracisë nga presidenti i Republikës, dhe Rama frikën e ka drejt për drejt, po t'i vëshre, pavarësisht disa gjërave që thotë nënvlerësuese, ka drejt për drejt nga Meta. Meta, me fjalë qëndroi stoik, është mbrojtësi i kushtetutës, garant, e njeh mirë politikën, e njeh mirë Ramën, e njeh mirë Partinë Socialiste, patjetër. Dhe i ka miq, po të shikoni marrëdhënien e zotit Meta, me shumë faktor të majtë, Partia Socialiste, që nga zoti Ruçi, gjitha me radhë, me fjalë janë shumë solide, ashtu siç e ka dhe me opozitën e bashkuar, ashtu siç e ka edhe me shumë faktor të tjerë, me fjalë në politikë brenda dhe jashtë. Kështu që unë jam i bindur që deri në 2022 është presidenti i Republikës dhe besoj që sfidat e tij, me fjalë për shkak të natyrës që ka, do të vazhdojnë edhe më përpara. Shikoj një Ram 2 metrosh drejt Ranës dhe shikoj 1 metër, një bash dhe disa të tjerë drejt ngritjes, pastaj i del për detyrë me fjalë politikës dhe tanë për t'i parë se si janë. Për zotin Basha nuk e di me fjalë si do jetë kryeministër, por zoti Meta kur ka qenë kryeministër, rrugët për të parë kanë filluar nga zoti Meta. Dhe veprimet për shtetin ligjor kanë filluar nga ai. Juroj të gjithë shqiptarëve, juroj të gjithë socialistëve të zgënjur, ka ardhur momenti me fjalë që ne të bashkohemi për të ndryshuar qeverisjen, për të larguar këtë të keqe që shpopulloi vendin, për të pas një rend më të sigurt, një ekonomi më të sigurt dhe për të plotësuar të gjitha kushtet për të vajtur drejt Bashkimit Evropian. Faleminderit zoti Maliqi, kënaqësi që bana në studio.